krimi kibernetik gjatë përditshmërisë tuaj, gjatë punës tuaj me nxënës, ndonjë problematik, ndonjë shqetësim, ndonjë kërcënim që ata mund të kenë patur nga rrjetet sociale, ju si psikologe e keni referuar te krimi kibernetik? Atëherë, duke qenë se në punën time tani në këtë pjesë referohem më tepër pjesës praktikës punët në gjimnaz, në shkollën e mesme, dua të sjell në vëmendje dy pika kryesore për të bërë dhe vazhdimsinë e pyetjes tuaj. A kemi referuar ne? Po, por jo. Ne në shkollën tonë funksionojmë në pikën e raportimit të gjërave apo në referimin e problematikave të caktuara në organe kompetente jashtë shkollës, funksionojmë tre pozicione si një tërë. Që do të thotë, në rastin kur ne konstatojmë, përmes seancave të këshillimit, përmes vëzhgimeve në obor, përmes referimeve nga mësuesit ose nga nxënësit ose nga prindër, cila do lloj situata, një rast të problematikave që kanë filluar përmes telefonit në grupe WhatsAppi, grupe Snapchati apo TikToku, kur ne kemi dyshime që një adresë është hapur në kontekstin e shkollës së kësaj rrad, patjetër që me konsensusin e psikologës, oficerit sigurisë dhe drejtuesit, ne jo një herë, por disa herë kemi marrëdhënie shumë të ngushta për sa i përket edhe forcave të rendit, por edhe në jo më larg se para një muaji ne kemi pasur një rast të tillë që e kemi zgjidhur në bashkëpunim me drejtorinë e policisë në fushën me sektorin e policisë kibernetike. Por nuk do ta sjell si shembull këtë për të ngritur flamurin apo si procedojmë ne. Pra, kjo është për të thënë që nëse ka një bashkoordinim dhe bashkëpunim mes të gjitha aktorëve të shkollës, qoftë edhe për dyshime dhe jo më për raste konkrete, është e pa diskutueshme që duhen marrë hapa dhe adresimi në instancat që janë kompetente për zgjidhjen e këtyre gjërave. Pra, ju thoni, nëse zinxhiri parandalues do të funksiononte, ngjarje të kësaj natyre ne nuk do të kishim. Pra, diçka ka qenë duar. Jo, nuk do të kishim. Diçka ka qenë duar atë tek fanoli. Ato janë ngjarje që ndodhin kudo dhe do ndodhin gjithmonë, por ideja është se në çfarë përmasash dhe në çfarë kushtesh ndodhin. Sigurisht që ashtu siç e tha edhe kolegja, po them oficerja në studio, sepse nuk arriti të shohë. Jessica, po. Po, Jessica, ishë asnjë rast nuk i ngjan në rast i tjetër dhe nuk e themi të të prerë me fik, sepse edhe në këtë rast e shumë them që zinxhiri ka funksionuar. Kemi pasur raste që konflikti ka vazhduar, thjesht ka qenë në përgjegjësinë e organeve ose personave të tjerë përgjegjës. Nuk e themi dot nëse prandalojmë 100% apo jo. Problemi është që në këtë situatë që ne po jetojmë, në këtë ditë, si roli apo puna e mësuesit, drejtuesit, psikologut, gjithë shërbimi psikosocial në shkolla, edhe prindrit, ndodhemi përballë një papjekurie ose mungese shumë të madhe eksperiencë për të përballur me të tilla problematika. Ne jemi në kontekstin shkollor, jemi prindër dhe prapë ma besoni kur them dim minimumin majën e icebergut se në çfarë kushtesh ndërveprojnë fëmijëta në rrjetet sociale. Vetëm në momentin kur ndodh diçka dhe ne shkojmë gjithë deri në fund, vëmë duart në kokë sepse nuk mundemi do ta kemi as në kontroll 100%, as të dim dhe kjo nisma për të marrë si hap mbyllja e këtyre platformave për mua duhet bërë me kokë. Sepse për aq kohë sa nuk e kemi kapacitetin që përdorin filtra, përballë të drejtave të njerëzit, që respektimi i tyre të drejtave po na kthehet në marrje jete, asnjë print, asnjë aktor tjetër i këtij konteksti nuk besoj se do jetë kundër apo të mbrojë skenën e këtyre të drejtave, se nuk ka sens kur ne luftojmë të respektojmë një të drejtë sistemi privatësia apo cilën do të marrim përballë një rreziku shumë të madh që na ka nosur jetën. Ka patur plot prindër për shembull që kanë thënë, po na cënoni fëmijën, privatësinë e tij, nxjerrin në lojë edhe historinë të drejtave të njeriu. Kur mësuesi, ja një moment, kur mësuesi ka thënë telefoni nuk lejohet në shkollë. Shumë bukur. Dhe nëse ne varim bash një rregullore e brendshme apo e jashtë që del me urdhër të ministrisë apo të cila do lloj natyre që ne na sillet për zbatim, le të bëj rezistencë sa të doj prindi. Nëse ka shmerak, le të vinë ta prindër të interesojnë një herë si sillet fëmia im. Por mos harojmë që kemi dhe neglizhencën e prindërve që kujtohen vetëm kur i marrim ne në telefon.
Madje ka dhe nga ato që thon pse më lajmëroi mua psikologja, pse më lajmëroi oficeria, ka dhe nga ata që bezdisën. Dhe përpara këtyre si shndrimeve, këtë? Ju si e shpjegoni këtë? Të e shpjegoj me atë që dha edhe profesori një pak më përpara, neglizhencë është një dhënie e mërusi që ti po jep një përgjegjësi që duhet ta mbaj, po kalon për te neglizhencës, kalon në mungesë informacioni, në mungesë aftësie për të përshtatur dhe për të sjell me këto rrethana, me këto dinamika, që sigurisht është zinxhir që njëra hallt mos funksionoj, qoftë familja, qoftë shkolla, qoftë më gjerë shërbimi psikosocial, është një ngjecje. Pra, duhet ndërgjegjësim i gjithanshëm për sa i përket zbatimit me përpikmëri të kompetencës dhe të funksionit të gjithë secilit nga ne. Dhe të mos bihemi pre edhe nga një ankesë e këtij prindit që thotë fëmia im do ta mbaj telefonin në shkollë sepse unë nuk kam si lidhe me të, po ka një mënyrë. Ose hajde pritet e shkolla se lidhe përmes mësuesit kujdestar. Sepse në momentin që unë zgjedh, lajmëroj, marr edhe telefonin kur i gjej, edhe pa u përdorur, zgjedh të bëhem ai personi në rrezet kuqe për nxënësin, për mua nuk ka pikën e rëndësisë, se në fund fare jam duke ju përmbajtur një rregullore që po parandaloj diçka. Po kjo është një mëndësi ballkanase, shqiptare, nga ne pikëpjen që shkon edhe për te kufive. Shikoni, t'ju lexoj një reagim që më vjen nga një prind që nuk jeton këtu, po është shqiptar. Sigurisht u ndjek, kisha hedhur një në rrjetet e mia sociale, kisha hedhur një kërkesë për të bashkëpunuar me sa më shumë prindër në mënyrë që të bëhemi të gjithë së bashku për të ndihmuar në ndërgjegjësimin e fëmijëve tanë së pari, po pse jo edhe të gjithë shoqërisë edhe vetë shtetit, ëh, që do të na siguronte pastaj mbrojtjen e fëmijëve. Dhe shikoni çfarë shkruan. Po të tregoj, Ola thot, një histori të tmerrshme që më tregoi djali im në klasë të 6 një ditë, thot. Ne jetojmë në Florida, një zonë shumë e mirë me shkolla shumë cilësore. Sigurisht, jo të gjitha shkollat thot janë njësoj. Mami më tha, kam në klasë një djalë shqiptar dhe u lumturuam të dy që kishim të bënim me një djalë shqiptar. O, sa mirë i thash, thot zonja, që nga shumë patriot, sepse djali më tha që në telefonin e ti kishte parë në wallin e telefonit këtë patriotizmin, si duket patur në një figurë që dëshmon patriotizmin. E nxori telefonin, thot, nga bllokimi dhe e fshehu poshtë bluzës në klasë. Dhe më tha djali, është i çmendur, jo me konotacion negativ sigurisht, është mënyra e të thënit në gjuhën angleze. Është i çmendur, më tha, se telefoni nuk lejohet në shkollë. Megjithatë ai i kishte thënë, do ta mbaj të bllokuar gjatë gjithkohës dhe do ta mbaj këtu të fshehur. Çfarë ti thoja, që ka prindër me gjak shqiptar, që vinë të lodhur nga puna në Amerikë mbase nuk ju del koha të edukojnë fëmijët e tyre, e ti thonë se shkolla ka rregulla? Nuk ja thash, thjesht u ndjeva krenare për faktin se i kishte bërë përshtypje djalit tim që ai shqiptari, djali tjetër shoku i tij, kishte thyer një nga rregullat e shkollës. Edhe pse shkolla ka shumë rregulla strikte, unë kur nuk jam e qetë, vazhdon zonja, dhe mundohem vazhdimisht të flas me fëmijën. Madje i tregova dhe historinë e rëndë që ndodhi në Shqipëri. Fëmia im, thot, është vetëm 11 vjeç. Puna jon si prindër është më e rëndësishmja. Unë që atëherë unë mundohem kur kam kohë, pra, por edhe kur nuk kam kohë, ti kushtoj vëmendje se me kë po luan, se si po flet, cila është gjuha që po përdor me shokët e shoqet teksa luan, si po flet në telefon. Këto janë zgjedhje dhe zgjidhje të vetë prindrit. Dhe vazhdon më tej duke analizuar sjelljen e djalit. Pra, është çështje mendësie deri diku, po kjo mendësi patjetër, nëse bini dakord me mua mund të reagoni, mund të shpërbëhet ose mund të ndreqet rrugës, mund të si mendon gjë. Sikon çdo sjellje për të zhvilluar kërkon kushtet e veta. Pa tjetër, nëse është pozitive ose nëse është negative, që të zhvillohet duhet të ujitur me terrenin përkantës. Në këtë pjesën e qasjes apo mendësis nuk jam dakord, sepse pa dashur e përforcojmë atë idenë e përgjithësimit të situatës, në konotacionin jemi Ballkanas, jemi kështu.
Prindërimi nuk ka as origjin, as etni, fokusin e parë duhet të ketë mirëshënia më të lartë të fëmijës. Dhe mirëshënia më e lartë të fëmijës është mirëshënia më e lartë të fëmijës tjetër. Ne duhet të heqim dorë nga këto paramendime të shënuarit unë fëmijën tim e kam në rregull, unë fëmijën tim, po ku po jeton ky fëmijë? Edhe prindërit që rinin diferent përballë shokëve të klasës, që këta fëmijë raportojnë që kanë të lloj cilësh apo shëndrime devijante, edhe nuk reagojnë, jo jam po aq përgjegjës. Dhe ka ishar po njësoj si ne që nuk kemi, pra duhet ndërgjegjësimi i gjithë se cilit nga ne nëse kemi bërë 5 herë përpjekje t'i shtojmë sik më shumë forcat kudo, sepse nga kontrolli dhe nga kërkesa e llogaris askush nuk ka parkesh. Po, Leida, po kur ta bëjmë këtë, kur ta bëjmë këtë, unë gjykoj që duhet jemi edhe realist. Ky shembull i tregon shumë që unë kërkova, që unë tregova. Pse? Të gjithë e dim që kur vinë për shembull emigrantët nga jashtë vendit, thonë ti thyem një çik rregullat se erdhëm në Shqipëri. Ndërkohë atje ku jetojnë atje nuk kanë kushte. Atje nuk kanë kushte që u lejojnë, dhe atje kanë masa ndërkushtimore. Atje masa është pozitivja, ndërsa këtu ne nuk kemi një standard ende, një metër që të masim se në cilën pjesë jemi të monitorimit apo të vlerësimit të një sjellje. Ne po trajtojmë si normale sjellje që realisht nuk janë normale, por ndodhur përballë një lumi shumë të madh sjelljesh dhe shëndrimesh devijante. Po mundohemi, e diti që, më falë se po drejtoj me ti, e dim neve që kanë zënës edhe prindër që po i lusen dhe po i gëzojnë fakti që fëmija që ndronë vetëm të konsumimi i duhanit dhe nuk kalon të konsumimi i lëndve narkotike, në këtë situatë jetojmë nësot. Dhe nëse nuk bëhet një ndërhyrje rënjësore e të gjitha instancave, nëse nuk vijem një para përgjegjësis për të marrë parasysh koston e mos reagimit në kohën e dur apo mos ushtrimit të funksionit si duhet, unë jam shumë pesimiste se çfarë do ndodhi dhe ku do ndodhi. Sepse kemi prindër që përshtaten shumë, janë shumë bashkëpunues, janë kaq koherent me ndryshimet e sjelljeve dhe mendimeve të fëmijës. Dhe në çdo moment hap pas hapi, kemi edhe një pjesë tjetër pastaj që vjen keq ta them, por duhet ta them, jo përveç se indiferent, që ka një standard jetë, ka një pozicion, ka një rol drejtues, i mund të jenë edhe publik, që iniciojnë dhe nxisin sjellje që demonstrojnë një kundërshtim nxitës ndaj autoritetit, qoftë mësuesit, qoftë edukatorit, qoftë psikologut e kështu me radhë, thjesht me idenë që ti duhet të jesh autentik dhe të formosh identitetin tënd të vendosësh kufi. Po ku po i vendos të kufi ky fëmijë me këtë fjalor që të të mbin veshët, në këtë mënyrë shëndrimi që nuk demonstron pikën e respektit? Dhe kjo më vret mua, kur ky lloj shëndrimi, kjo shansje vjen nga prindër me background shumë të lartë, që dalin edhe promovojnë vlera dhe modele, dhe nga ana tjetër kemi një dy standardizëm, që në shkollë këta fëmijë janë më problematikët dhe janë këta prindër që vinë dhe na marrin frymën se e ke rënduar ti fëmijën tim e ke tërhequr për këtë fjalën që ka thënë. Ky realitet nuk është ai që thjesht jemi duke jetuar në dy standarde, dy realitete që përveç se luftojnë njëra tjetrën, i vuajmë ne pastaj në familjet tona, ne që punojmë në shkolla, edhe ju që jeni në media që jeni të detyruar të kapni një lajm dhe të mos gjeni dot asnjëherë se u filloi edhe ku mbaroi. Të paktën kjo çështje kalon për te lajmit edhe për te sigurisht një program televiziv. Unë prandaj nuk u ndala në përjetime dhe më besoni që është dita e tretë që unë nuk arrit dot të bëj një bisedë, sepse jam e përfshirë si nën, jam e përfshirë si psikologe dhe jam edhe nga tonaliteti i mizërit duket që është shumë e vështirë të ruash qetësinë në këtë lloj kushte. Më keq se kaq nuk ka se ku shkon për gjithë secilin nga ne. Dhe nuk është momenti të gjejmë një fajtor, po të gjejmë bashkërisht të bëhemi si bashkë për ta parandaluar rastin e radhës. Në ndihmë të njëri tjetrit për të krijuar kushte sa më optimale për mbarvajtjen e rritjes së fëmijëve. Profesor Tushi, kemi të bëjmë me dy standarde, do na duhet tani kush më